Pokaljojmë tani te njëra prej rubrikave e cilja u komentua shumë që nga hera e parë. E kam fjallën për pytje ekspres. E kësaj herë në pytje ekspres përgjigjet Learta Jakupi. E ndjekim në vazhdim se çka ka thënë ajo. Përshëndetje Learta, a je gati? Mendoj se po, gati po. Na thuaj tre fruta që nuk rriten në pemë. Fruta, dreca, bostone, edhe pjepri. Sa zgjat një ndeshje futbolli? A është 90 minuta? Okej. Okay. Cila ngjyrë ndizet pas ngjyrës së kuqe në semafor? Ngjyra e verdhë. Sa tela ka violina? Sa tela? Ai ka 7? 6? Okej. Okej, s'u jam e sigurt. Na thuaj zanoret e alfabetit të gjuhës shqipe. 7 A E E I O U Y. Tre tituj të tre këngëve të fundit të Shyhrejt e Behlulit. Këngë më të fundit është Pendime e ka vet, edhe Dy me Engjin, Qikat Beqare edhe Princesha e Vllaut. Cili është numri i zjarfikësve në Kosovë? Ja, nuk e di. Më gënzon gjithë. Sa vite karrierë i ka Shyhrejt e Behluli? Karrierë po thuaj se 50 vite, 46, 7. Sa sekonda i kanë 2 minuta? 120 sekonda. Sa ngjyra i ka ylberi? 7. Nëse kombinojmë ngjyrën e kuqe dhe të kaltër, cila ngjyrë del? A është e vjollce? Kush është ministër i shëndetësisë në Kosovë? Arben Vitia ka qenë, tash është Armen Zemaj. Sa vite martesë kanë Shyhrejtja dhe Luli? Prindrit e mi kanë 29 vite martesë, e mami me papi Lulin kanë 39 vite. Sa kushtojnë bashkë? 1 litër qumsht, 1 litër vaj dhe 1 buk? Ndoshta komplet bon 2, ose 1 e gjysë. Mes 1 e gjysë edhe 2, s'besoj që bon ma shumë. Sa motra janë motrat Mustafa? Janë shumë, nuk pe di sakt. E në 6-7, se di. Pa e më diret shumë dhe juve.